Mësimi, por dhe duke vërejtuar natyrën e saj të jetë miqësore, të qiltër, të komunikueshme, lindi një miqësi që erdhi mes kolegesh. Miqësi kjo që na çoi në bashkëpunim me realizimin e këtij teksti me shumë domethënie për kulturën dhe etnitetin tonë si mësor. Propozimi për të hedhur një sy kritik e grafik këtij punimi ishte një vlerësim e njëkohësisht një kënaqësi për mua. Me që ishte një detyrë e cila kishte kaluar për para një jurie studiusish kompetent kohë më parë, mu lehtësua puna akoma më shumë. Kemi diskutuar shumë mbi kombinimin e fotografive për ilustrim, mbi gjetjen e identiteteve të personazheve e kohës në të cilin është veshur veja në raste konkrete. Duke qenë një ose njerëzues shqipe, vlen për të përmendur detaji përdorimit të fjalive originale dialektore nga të intervistuarit dhe shkrimi original si pas dritshkrimit të tyre. Ka shumë fjalë të veçantë. Falenderoj tani si keni ardhur, keni gjetë kohën për marrësit këto. Falenderoj edhe mësuesin Rudinën për punimin që ka bërë. Ka bërë një punim shumë të mirë edhe shumë të rëndësishëm. Pse është e rëndësishëm? Gjubleta u pranua në UNESCO. Mësuesin Rudina ka treguar se si punohet gjubleta, nga se përbëhet gjubleta, ku është punua gjubleta dhe ku është rrujt gjubleta. Gjubleta është rrujt ma mirë se nësë edhe në tjetër malësine madhe. Na malësorë duke me kënë shumë krenarë që e kënë rrujt kaqë pastër edhe kaqë mirë gjubleta. Edhe a dini pse? Sepse na krenu nësë jena shqiptarë dhe na krenu nësë jena pasarës drejt për drejt të lirëve. Pra e lirë planetua ma shumë se 2000 vjetë për parën në të troje. E për me dëshmu këtë, na kena gjubletën. Mrena gjubletës ka shumë simbole që të rgojnë shenja se ajo është e trashikume nga lirtë dirit e na. Ashtë një turp shumë i malë për ne tonë, po si të mos për politikën shqiptare të ashtrejlet vjetë, që Lahutën na e mori Serbia. A ka turp më të malë se me kenë muzele e Beogradit Lahuta? Nuk ka turp më të malë. Unë e falenderoj edhe kryetarin e bashkisë, edhe deputetin e opozitës, që ka në rësët këto, edhe gjaj shkas mjë thonë, ashtë mirë, jena malësorë, malësia është i grosht njerës, ditë për ditë për zveglohet, e mos me pasi muzeje. A ka të gjama ma halë për ne. Ne servim turistat, se ka njerës shumë ditën, shumë të meqëm, shumë që ditën, du me pa gjubletën, ashtë një nesko. Ku kena me o të regua? A me që të shpija, mi thonë që eri ka është gjubleta? Në qësë e keni me marë librin e keni me pa, ka fotëm në librit tjash zakon. Primën ka foto shumë bukra, trashikume, shumë dhjetra. A ka më bukur se me kënë në Koptik, me kënë dikun kudo, në Kilmen, një muzeje, me kënë fotot me tregu se qanë shqubleta, aty tregojnë edhe se si përnuhën ato, nuk ka gjo më madhe. Me pas edhe Lahutën, mi u tregu sërbë, se kur ka nërë sërbë, ka nërë të në shekullin e 7, Lahutën e ka gjithë të tonë. Unë nuk du me exageru, me thonë si thonë disa historianë, Lahuta para të kokës hekurit, se mrena saj nuk ka një gjo metalike dhe që është të nga dronin nga Lkura edhe nga bishti i kalit për sërë kur kanë ardhë kanë gjithë Lahutën tonë. E në nuk jena si me lukrit në dhe. Më thë, mësu se Rudina për mësë nëzërë shumë, më thë... Mërë shtë këni ardhë. Du me jo thanë se kur në jetën të eme nuk jam rëfyë si sot. Për mes këtyre njerëzve fantastik, mjeshtra të shkencës e të etnokulturës shqiptare, dëshiroj që t'u falenderoj për zemërsisht edhe ju që jeni këto. Ky punim është bërë në vitin 2011, kur unë isha studente e etnokulturës. Mirë po, mbas afro 10 vitesh, profesor doktor Afrodita Onuzi më bën një telefonat, edhe më thot, një herë një kohë, ti ke pas bërë një punim, ku ke? E kam fjalën që gjithmonë duhet një shtys për të bërë një punë të re. Kështu unë në këpata nuk e kam vrarë mendjen aq shumë për përmbajtjen, nga që ishte vlerësu një herë si punim, ma shumë e kisha mendjen të Kopertina. Me gjitha të edhe këtë e kemi testu të këshqiptarët e malit e zi, apo të këshqiptarët tonë këto. Edhe kam pa një reagim interesant. Atu kam pa sepse teknologjia nuk ashtë se poj robotizon njerëzit, gjithë një ma shumë në kohë moderne.
Megjithatë, un jam shumë e lumtur që u bë si tekst. Dua të falenderoj shkronjën Shkodra, Gjonin edhe Gjergjin për të gjitha detajet që për punën e tyre që këto detaje të rrinin që ndronin mirë pranë njëra tjetrës. Më vjen mirë që ky takim po bëhet këtu në zemër të Malisisë Madhe për të treguar se Xhobleta nuk u vesh vetëm një krahin të Malisisë, por në të gjitha krahinat e saj, pra si në Kelment, në Hot, në Kastrat, në Shkrel, Palan, Mënjan, Trieshin e Tuzin, po ashtu edhe Thethin e Shllakun. Prandaj un kam shumë dëshirë të falenderoj ato gjyshe.